Shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni drejt për drejt në emisionin Divers dhe si çdo të premte dhe sonte do diskutojmë për tema që janë në interes të audiencës. Sigurisht që në fund të muajit maj dhe në fillim të muajit qershor, ajo që është me interes për gjithë ne është çështja e nxënësve dhe studentëve të cilët fillojnë ose përfundojnë studimet e tyre dhe bëhen potencialisht kuadër për tregun e punës. Sonte do të flasim nëse ka diskrepancë mes kurrikulave të cilat janë në dispozicion në institucionet arsimore dhe kërkesat që janë në tregun e punës. Është diskutuar shumë ndër vite, por viteve të fundit është bërë shqetësuese dhe për këtë kemi vendosur që diskutojmë se sa është shqetësuese kjo diskrepancë dhe cilat do duhet të ishin hapa që duhet të ndërmiren. Unë kam kënaqësinë e veçantë që këtë temë ta diskutoj në studio me Violeta Dema, drejtoresh Institutit Profesional KTC. Mirë se erdhe zonja Violeta. Faleminderit për ftesën. Me Adea Kondirollin nga Organizata për rritjen e cilësisë në arsim. Mirë se erdhe Adea. Me Blerim Zogaj nga Talent Network Kosova. Mirë se erdhe Blerim. Me Anita Kosumin, iniciatore e Akademisë së Burimeve Njerëzore në BPB. Mirë se erdhe Anita. Faleminderit Kaltrin. Me Shpend Lilën nga ICK-ja. Mirë se erdhe Shpend. Knaci. Dhe gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë do të kemi edhe Darsej Rizaj nga Shkolla Digjitale. Natyrisht se tëftuar kanë qenë edhe përfaqësues të Ministrisë Arsimit, edhe pse janë njoftuar shumë kohë më herët, nuk ka pasur ndonjë përgjigje dhe fatkeqësisht nuk i kemi sonte në studio, edhe pse besoj që jo besoj, po ata janë ata cilët kanë pikën kryesore ose rolin kryesor në çështjen e kurrikulave arsimore. Po si të shohim, ne do të vazhdojmë diskutimin në studio dhe do të shohim se cilat janë pika që mund të identifikojmë, të cilat do ndihmojnë sigurisht për temën që ne po flasim. Unë do t'ju ftoj të ndiqni një kronikë të përgatitur nga gazetaria e emisionit Divers dhe do të kthehemi për të filluar debatin në studio. Orientimi për karrierën është një proces për cilin çdo i ri që kërkon të kualifikohet e ka të domosdoshme për të gjetur zgjidhjen optimale të drejtimit që do të marrë gjatë gjithë jetës së tij. Për këtë, ati nevojitën sa më shumë informacioni strukturuar për mundësit që i ofruon për të shkolluar, perspektivat që ka për të punësuar dhe përshtatja me kërkesat e tregut. Raportet të ndryshme ndërkombëtare dhe vendore thonë se aftësitë e fituara të studentëve në Kosovë nuk përkojnë me nevojat e tregut të punës. Sipas një raporti të Bankës Botërore të 2017-s në Kosovë, fuqia punëtore pa edukim dhe aftësim adekuat mbetet pengesë veçanërisht për kompanitë e mëdha dhe ato me rritje të shpejtë, si pasoj duke zbutur zhvillimin dhe duke shkaktuar kosto sociale në kuptim të humbjes së punësimit. Raporti Progresit për Kosovën në vitin 2021 evidenton që shumë pak progres është bërë në përmirësimin e cilësisë arsimit dhe adresimit të mangësive të shkatësive në tregun e punës. Ky raport po ashtu evidenton që shkalla e lartë e mospjesmarrjes në treg të punës 61.7% e sidomos të gratë 79.2% dhe të rinia 49.1% për moshat 15-24 tregon për probleme strukturore, si mospërputhja mes rezultateve të nxënës dhe nevojave të tregut. ORKA, Organizata për rritjen e cilësisë në arsim, ka bërë një raport. Pse nuk përputhet veprimtaria e institucioneve të arsimit të lartë me nevojat e tregut të punës? Kjo organizat ka hulumtuar përputhshmërinë e rezultateve të nxënës në 4 programe: Banka Financa dhe Kontabilitet, Elektroenergjetik, Inxhinieri Kompjuterike, Gazetari, me nevojat e tregut në këto 4 fusha. Në hulumtim janë përfshirë studentët, profesorët, menaxhmenti fakulteteve respektive dhe i Universitetit të Prishtinës, zyrtarë të Agjencisë së Kosovës për akreditim dhe përfaqësues të kompanive të fushave respektive. Në këtë hulumtim, thuhet se 43% e studentëve të vitet e tretë kanë thënë që nuk janë informuar paraprakisht për aftësit të cilat do të fitojnë në programet të studimit që kanë zgjedhur. Sa i përket vetë raportimet nga studentët për arritjen e rezultateve të nxënës të programit, në vijim janë disa nga rezultatet më dëmthënëse. Arritja e rezultatit të nxënës në Banka Financa dhe Kontabilitet. 33% është arritur pjesërisht, 25% është arritur deri në gjysmë, 19% nuk është arritur fare, 14%
është arritur gati plotësisht, ndërsa vetëm 8% është arritur plotësisht. Arritja rezultatet të nxënët në inxhinieri kompjuterike, 32% është arritur deri në gjysmë, 21% është arritur gati plotësisht, 21% nuk është arritur fare, 14% është arritur pjesërisht dhe 11% është arritur plotësisht. Arritja e rezultatit të nxënët në elektroenergjetik, 32% është arritur deri në gjysmë, 32% është arritur gati plotësisht, 21% është arritur pjesërisht, 10% është arritur plotësisht, 5% nuk është arritur fare. Arritja e rezultatit të nxënët në gazetari, 30% është arritur gati plotësisht, 26% është arritur deri në gjysmë, 23% është arritur plotësisht, 21% është arritur pjesërisht. Sipas raportit të Orkas, Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, deri tani nuk ka pasur politika të qarta orientuese që ndërlidhen arsimin me tregun e punës. Në planin strategjik të arsimit në Kosovë 2017-2021, konstatohet se ka mungesë të informatave nga tregu i punës dhe se ekziston shpërputhje madhe ndërmjet arsimit të lartë dhe tregut të punës. Ishte kjo kronika e përgatitur nga gazetarja jone, cila dha një përmbledhje interesante Adea. Në fakt ju vini nga Orka, që keni bërë ulumtime tilla dhe ka pasur përfundime shumë interesante. Një prej tyre fundit ka qenë që të diplomuarit nuk po din me u gjinë të në hapsirë. Sa që ndronë kërë realitet? Shumë Kaltrin, që u përmen në kronik, na e kena bo këtë ulumtim në si studim pilot në katër fusha të Universitetit Prishtinës. Në ka rezultu që në disa programe më shumë se në disa tjerat, po në përgjithësi në të gjitha studentët nuk po arrin me imësu totalisht rezultatet e të nxënit, po edhe me imësu ato rezultatet e të nxënit nuk jo në përputhje me nevojat e tregut të punës. Kur po dalin studentët të diplomuar për universitetit, nuk po përshtate në vendet e tyre të punës të fushës të tyre, ose nuk po mundem e gjithë vend puna. Kjo, dhe më thonë, na kena mujtë me identifiku disa arsye, pëse për ndodhë këj fenomen. E para që është më rëndësishme është qeveria, së në mësë Ministri Arsimit, nuk ka asë një politikë orientuese për qka jonë fushat primare, prioritare në 5-10-20 vitet e arshme, në cilat na duhet më fokusu si shoqnisë në universitetet, ku studentet duhet me u regjistru në masë më të madhe se sa në programet e tjera. Këta nuk dhe në kërkush me ta thonë, normal krejt e dim që pushat se programimi ose ingjeneri elektrike, elektroingjeneria, jonë pusha shumë të nevejshme në Kosovë, ndërko ato programe jonë të umbyllë në Universitet Prishtinës për shkak të mungesës të interesimit ose për shkak të mungesës stafet. Një arsye tjetër mundet më kone dhe agjensia akreditimit që nuk ka shumë fuqi monitoruese për shkak të mungesës së stafit, do më thonë ata kër i akreditojnë programet, i akreditojnë vetëm në bazë të qka deklarojnë universitetet. Do më thonë, universitetet mundet me thonë po kam nevoj, ka nevoj tregu i punës për këtë program, edhe ja ofrën do të dhona bazike, edhe agjensia akreditimit mundet me që me thonë po i paske, ose jo, nuk i ki. Po, pas taj, dëmë thonë, pas që të akreditohet një program, ata nuk kanë staf mjaftushëm për me monitoru atë program, apo zbatohet rekomandimet e ekspertave, ose ajon të ju përmbajt kushteve me cilën e ka marrë akreditimin. Dëmë thonë, ajon të ju mësu studentat që ato që kanë premtu që kanë mësu. Edhe për këtë arsye ka dalë që në shumicën e programeve që i keme intervistu studentet, rezultatet e nxënit nuk po arritën deri në fund të studimeve. Dëmë thonë, nuk ka në asë një rast, së në mësë për këto rezultatet në zënit bazike që ti kemi mësu që të fush, në mënyrë që me dalë në trekt punës,
studentat jon hezitus për me thonë që po, e këm su qëta, po, edhe më i me dojnë në trekt punës. Po, do me thonë, existo një diskrepancë me sa saj për çka i përgatit universitetit dhe kërkesa që janë realisht në trekt. Po, do me thonë edhe kur i kemi intervistu bizneset përfaqësuese të këtyre fushave, do me thonë të inxhinierisë kompjuterike, elektroinxhinierisë, gazetarisë dhe banka financa, shumica e bizneseve që kanë përfaqësu kështu kompanitë më të mëdha të secilit sektor, kanë thonë që studentat në disa programe jonë më të përgatitur, në disa më pak, për shkak në banka dhe finansa jonë ankushëm, që leqë që nuk e dinas nivelin praktik, po as teorik edhe qaqë mirë. Ndërsa në fusha si inxhinieria kompjuterike kanë qenë më të kënaqën me nivelin e studimeve të studentve, po në përgjithësi do më thonë si cili biznes është anku që universiteti nuk i konsultan gjatë akreditimit, gjatë hartimit programit, nuk i pytë qka ki nevoj te, në mënyrë që me përfshin në program, nuk i përfshin gjatë ligjëratave, si guest lectures, ose për me mbaj trajnime studentve, me shkëmbi përvojat, edhe në fund, do më thonë, nuk i mësën qatë sa ka nevoj tregu i punës. Po, Blerim, po du mund të lidhme që u përmenë që në tregun e punës po dalin të papërgaditur. Roli i kompanisë që drejtoni ju është që bëj rekrutimin e punëtorve. Sa vrehet kjo? Vrehet, po na si kompani e rekrutimeve nuk e kemi rolin të praktikantët, po rolin e kemi ma shumë të profesionistët. Po, në asë një moment, na nuk e refuzojmë edhe praktikantët, dhe shpesh herë na vinë si vijat në besojnë edhe i referojmë të kompanit partnere. Po, këtu unë e menoj që ka një diskrepans të komunikimit mes bizneseve, shoqatave të cilat i përfasojnë ato biznese edhe universitetet. Sepse bizneset në përmes shoqatave ose odave, duhet mi paracit kërkesat e tyre për të ardhmen edhe për çka po dojnë, për shembull për më u trajnua, për më u certifiku punëtor të tyne në të ardhmen. Dhe shpesh disa kompani, kur lejmërohen të na si rekrutues, kërkojnë punëtor të gatshëm. Edhe na normal që duhet me kërku punëtorin të një kompani tjetër, edhe me gjithë pikat e dopta që është i pak nosë nëse tjetër, me rekrutu për këtë kompani. Për ka dhe kompani tjera, të cilat janë aqë bukur të strukturuara, sa që i marrin si praktikant, e kanë sistemin praktik dhe pun, edhe e arrin të njëtin punëtor me majtë në dërvite duke avansu, edhe duke e josh edhe me skemën e bonuseve, me skemën e rritës e rrogës, edhe na si rekrutues të ato kompanisë kemi çalypëm për me marrë punëtor për rekrutim. Për ndryshe, shumë letë është shumicës kompanive mi marrë punëtor, sepse nuk janë të fokusum në faktorin njëri, po janë të fokusum në zhvillimin e teknologjisë brenda kompanisë apo edhe në pjesë tjera. Po, Blerim e përmendin një dimension shumë interesant që është me individve, që është e asaj që ti përgadit një kuadro cilin do të kesh pastaj në kompani. Fakt, kjo është ajo që arë bënë akademia që e udhëheq të janit. Cila ka qenë qëllime dhe sa është e fështirë me bukët? Kaltrin, kërë kemi fillu në vitin 2018, qasjen fillestare kemi pas me universitetet. Do më thonë, fillimisht kemi kërku prej profesorve që me identifiku disa kandidatët cilët mundër me qenë të profilizum në një fushë caktume që na kemi nevoj si bankë. Duke pas kontakt me qendrat e karierës në universitetetve të ndryshme, kemi pa që nështëta masa e madhe studentve që kanë, edhe nuk janë nivelin e tilë ku munden me bo identifikimin e kandidatve, e kemi pa që ne si bank duhet me marë qasje proaktive nëse doj me kriju punëtor për të ardhman, të më thonë staff për bankën tërë. Në këtë rast, kemi bashkëpunu ngusht në universitetet, nuk kemi dasht me i parazgjiku të edit situatën nështëta dhe numrin e madhe studentve, po ne kemi marë qasjen proaktive me rekrutimin e studentve direkt prej qendrave të karierës, sidomos me Universitetin e Prishtinës. Programi që ne e kemi, do të thëtë, fokusohet kryesisht në aftësitë e buta, cilat mendoj që janë pjesa më e rëndësishme që studentve ose trive të sapo diplomum ju duhen për me u gjinë në karierë. Pa tjetër që është edhe ana teknike dhe fushat e ndryshme cilat ne kemi me interes në bank, po gjithsesi kjo pjesa e aftësive, të buta aftësive të prezantimit, komunikimit, qasjes, orientimit në karierë, është pjesa kryesore me cilën na punojmë me student gjatë tre mujorit, dhe qëllimi jonë është normalisht që
shumicën e tëne me imbajt në branda bankës, por gjithsesi, tu e di që kemi trit jashtëzakonshëm, qëllimi jonë është edhe mi undihmu që ata me gjithë vetën edhe me orientu ma letë në karierë ku do që e shohin vetën. Diri tani e keni vrejt, kanë përgatitje bazike ata që vinë nga universitetet ose shkollat e mesme profesionale, apo janë totalisht... Një uri cilat nuk mund vihem praktik tani. Ne bashkëpunoj me Universitetin e Prishtinës dhe UBT-n kryesisht. Do të thotë prej këtyne dy universiteteve, baza e studentve cilët i marim është jashtëzakonisht e mirë. Po flasë që duhet mandej me u punu në vazhdimësi me aspektin e vetbesimit, qasjes, komunikimit edhe njohurive tjera dhe kryesisht për zgjedhjen e boj ma shumë në ato që sa është personi ose kandidati i gatshëm për me mësu gjana treja dhe sa e ka dëshiren për zhvillim profesional tek vetja. Po, Violeta, po flasin gjithmonë për, për cilësin, për kuadra që dalin prej, arsimit. Sigurisht që është folë shumë çështja e profesioneve profesionale, do thot, kanë qenë mungesë në Kosovë. Kemi pas një numër të madh, një homogenitet të studentëve, kryesisht të disa drejtimeve, me ngarkesë mande në treg. Në shkollën e juaj, sa programe keni dhe sa ka interesim në fakt për me veqen pjesë e shkollës profesionale? Po, Instituti për arsime profesionale, do me toni ka 18 programe, është ndër shkollat më të mëdha në rajon. Me tonë vërtetën jo më befasune dhe që më punu të autoriteti kombëtar i kualifikimeve e kom po që është një kërkesë tjerë, zakonisht e mojde të jetë të ketë ma shumë shkolla profesionale, po të këne në shkollën në institutin tonë, në institutin këtë të cëtë, tash i kanë të gjitha programe, dhe me tonë 18 programe të cilat të përfshien në fushën e gastronomisë janë 7 programe, janë në fushën e parokeris, grim, panikër, pedikër, dhe me tonë për gra, dhe një kosisht janë morator, groje, uj, kanalizim, elektro, të gjitha këto programe zakonisht janë ndonë në për kategori kur kanë hapë shkolla profesionale, ndërsa tash të instituti profesional këtë cë i kanë të gjitha në një vend. E sa ka qenë interesimi, ose ku ka më shumë të interesim, cilin program? Unë e shofë në fushën e gastronomis, jarë zakonisht se i ka mungu shtetit gastronomia, dhe me thonë kuptohet të kenë një shkollë profesionale, po ashtu dhe të parokeria është jarëzakonisht avazion. Në gjitha programet ka, po këtu është pak ma e theksune. Ku janë koncentru më shumë, po. Shpend, ICK-ja ka vite e vite që ka bo investime edhe trajnime në një fushë mjaftë kërkume. Pse ideja, qysh ka arë kjo ideje? A keni mendu që ka me qenë ka që sukseshme edhe ka që kërkume? Po, faleminderit shumë për mundësinë me qenë pjesë e programit. Në fakt rrugës të ardhë në VTK, na unë e lashtë të kërë me 4 programe të ranimeve që kanë veshtu zhvillu. Tu fillu për sigurisë kibernetike, motion designit, UI UX design, edhe programe tjera në programim, du më thonë që është një kërkesë shumë e madhe. Arsyeja pse ICK-ja e ka departamentin e trajnimit është përshkak se ka pas kërkesë prej sektorit privat. Tashti, na shpeshere, gjithmonë në fund vitit, zakonisht bëhet një anketë që pyesim kompanitë partnere se çka keni nevojë për vitin tjetër, në mënyrë që me u bë gati, për shkak se trajnimet që i organizojmë në ICK, nuk është qëllimi me bëhet trajnime për disa foto të mira, po trajnime që e garantojnë një punësim, të paktën një punë praktike për dikon që merë pjesë. Kështu që zakonisht lista rifreskohet vit pas viti. Tash në apo i shënojmë 10 vjetë në treg, kemi dikon ofër 10.000 persona që janë trajnu edhe shkacu në sidomos sektorin ICT-së në Kosovë. Pre këtyre 10.000-ve, dikon ofër 3.500 janë asat që kanë marë punë ose kontrata punë pas punës praktike, për shkak se mos të harrojmë, nuk trajnojmë vetëm njerëz që janë pa punë. Është edhe që quhet si job retention ose mbajtja e vendit punës është halama është po ashtu e rëndësishme për sidomos në sektorin që ka lëvizje të mëdha brenda ditës, brenda javës dhe që të kërkon non-stop aftësim të vazhdueshëm. Kurse në ndaj drejtim që te kryeni ja shkollën, hem me punu dikon edhe rën deri sot kryet pensioni. Po duhet trajnimi i vazhdueshëm në mënyrë që me u përputh ose me u përshtat me ndryshimet e reja teknologjike, me kërkesa që vinë prej tregut, po në pandemin, kush e kish pri që vjen, ose nesër mas nesër, kemi kompani, për shumë, na kemi majtë ranime, po kujtojtë maherët në programim në AES,
edhe në momentin që ma trajnime, del për shambull CEO e iOS-it, Apple, ndron komplet në IGU programuse, ti dash dush me nalë trajnimin, pa. Mas por ligjeru si vetë me u përditësu ose me informatë e rjenë, me ju që mu këthy të klasa me informata. Pa. Oshë program që s'ki kurikul, nuk i dihet kur gjë. Oshë problem edhe mu akreditu, për shkak se ti ku shkon në akreditim, dush me dërgu një kurikul, një program caktu, nërko që ti nuk varësh ose nuk varët komplet akreditimi prej asoj që farë ti publikon ose i em letra, po diçka që ndryshon vazhdimisht. Na po e shohim një rritje të madhe të interesit në këtë sektor. Edhe si se ka jemi të përkushtuar tash jo vetëm nëpërmjet programit trajnimit, për shkak se na ofrojmë edhe inkubatorin e biznesit. Po. Por vetëm ata që duhen me punu te një kompani. Po ata që duhen me hapni kompani, se kjo është shumë e rëndësishme. Po. Ju se një ndërmarrës i ri që e largon pak prej sektorit publik, më hapni kompani edhe mundësinë për me punësu një shtri, po është një sektor rritje sipër. Na pushojmë që ka shumë potencial edhe që interese rritet dita ditës. Shpesh e përmeni faktin që mi poste 4-5 CK e mëna në Prishtinës, na nuk na del bëll me përthith komplet kërkesën që vjen prej sektorit, prej tregut edhe prej sektorit privat. Pikrisht e kërkesa, lirin po më interesan, cila është industria që ka më shumë të kërkesa, cilat janë trend? Po, edhe kërkesat më të mëdha janë në sektorit e shkencave kompjuterike dhe gjuhëve të huaja, ku shumë kompani të botërore, të njohura botërore, kanë sjellë këtu qendrat e kujdesit me konsumator, pra në gjuhën gjermane kryesisht, në gjuhën frenge, gjuhën spanjolle. Por na si kompani flas në emër Talent Network Kosova, jemi më pak fokusuar te kjo, sepse kërkesat i kemi shumë të mëdha me shumicën e kompanive software, dhe jemi fokusuar aty sepse ma letë për arrim edhe rekrutimin e kandidatëve. Po, këtu, unë e dashta më lidhe të pjesa e kontributit të arsimit. Nuk është gjithmonë barra e institucionit, që është edhe pjesa e interesimit të kandidatëve. Po. Dhe me thonë, ka vetë studentat, pe të njëta profesora, i marrën të njëta të ligjerata, dikush shkëlqen, e dikush mbetet i njëjtë. Po ka punëtor, tash varet edhe për individit. Ka punëtor që ka individ, profesionist, janë shkëlqyshëm, të njëjtën ka qef me punu për dikën tjetër. Po. Edhe është komad, lyp me rritë rrogën, në regullë. Po ka punëtor tjerë, profesionist, të cilët nuk janë të shkëlqyshëm, po kanë shpirtin ndërmarrësin. Edhe ata, në përmet ICK-s, apo në përmet forma në ndryshme, arrin me i ba 2-3 kontrata jashtë, edhe themelon kompaninë edhe pa problem i punësën 10-15-20 software developer apo call center që janë qëllë shumë edhe me sukses. Është shumë problem edhe me alon fajnë ose një institucionit ose shtetit, po me gjithat është mirë me u me konë një në përmetodave ndryshme. Institucioni është ata që ndjerin kuadra, dhe më thonë, formalisht, po janë njëtit njerës që po më intereson bashkë me po ICK-ja se çfarë dashta me shtu ICK-ja i ka thy këtu bariera në përmjet stikut e tjera, ka thy këtu bariera me tregu që jo gjithmonë duhet më prit për shtetit. Po çka po bën ti për shtetin? Edhe unë i përgjigjoj Uranikun këto edhe komplet ICK-n. Po. Adhja po më intereson, po flasim për të njëjtin njerëz, domethënë është ky potencial i cili ndoshta prej institucioneve nuk po dalin aq mirë, po në anën tjetër ku po aktivizohen në trajnime ndryshme private, po shkëlqejnë madje po bëhen pjesë organizatave shumë të rëndësishme kështu botërore. Cila mendon se është problematika këtu? Po gjithmonë kur ki mungis në një institucion e gjenë dikon që ta ofron me plëcuat mungis. Po pajtona që është sen shumë i mirë më konë marë pjesë në shumë trajnime të lejleshme që nuk i ofron edhe ndështë s'ka nevoj mi ofru universiteti, po bazën du të me të japra për universiteti. Është okej nëse ti e ty dashtë me shku veç në trajnime, me shku në shku profesionale, me pa biznes privat, na shëqnia nuk përthet që fakti që kryo universitet dush me punu në punë të shtetet. Jo, dhe më thonë, sektori privat prap përthet që ka mungis të aftësive të fitume prej universitetet. Dështëta këto aftësi tani plëcojnë ata për mes trajnime në vend punës ose në organizatat të tjera, po problemi është dhe më thonë që institucioni publik në këtë rasë universitetet nuk është të ofru qatë bazë të aftësive që është të thonë që ka me ofru. Dhe më thonë, krejtë qëto aftësi, thuhet që kanë me fitu të rezultatet e të nëzënën. Dhe më thonë, studentit duhet me ditë me konceptu
teori të reja të fushës e informatikës, ose do të me ditë punën në banka, me ditë sistemet financiare, dhe në fund të ditës studentat vetë kanë thonë që nuk janë aty i ditë qëto. Bankat edhe institucionet tjera kanë thonë që po, është të vërtet, këta nuk janë të i ditë qëto. Do më thonë, problemi është e mësim dhënja në këtë rast. Do më thonë që qëto rezultate nuk po arrihen, tregu i punës po dënë mu arritë këto rezultate, studenti po dënë me arritë këto rezultate, po veç nuk janë të mujtë, nuk janë të mbri me arritë për 3 vitës dhe mësë sa do vite që i ka. Apo i bjen kjo që është mundimi dy fesht, i një studenti që përfundojnë studimet bazike, ma ndaj duhet të marë trajnime tjera, tjetë praktikantë edhe për një kohë gjo adikon që taftësohet me aftësi cilat normalisht i shdoasht me i pas kur diplomohet. Jo, unë mendoj që këto e një iniciativa shumë të mira, me qenë se është një formë e tranzicionit prej fakultetit në karierë. Nëse nisemi prej përvojave tona personale, do më thonë se cili jemi balafaqut direkt me një vend pune dhe është doshtë vetë me u gjindë. Nëse sot, po ja japim mundësi një studentit që ka mësu për banka dhe financa dhe po e dërgën në një vizit në bankë qëndrore dhe po e shë drejt për drejt që është funksionon edhe po merë prej përvojës njerëzve kompetent, është thjesht ja hopë mendjen, është ta me pa në praktikë që ka ndodhë, e balafaqon me debatet të ndryshme, me diskutimet të ndryshme, ku se cili e ka mundësin me u shprehe dhe me pa rëndësin e komunikimit në cilën do fazë të karierës që është shumë e rëndësishme, shu që mendoj që si iniciativ është mirë që se cili institucion me mendu me pas një shkollë brenda institucionit. Pa marë parasysh rekrutimit, kjo vlen edhe për punëtorë që i kemi brenda, të më thonë gjithmonë për me imbajt, kemi me pas nevoj me investu vazhdimisht në trajnime të ndryshme. Pra nuk është humbje, mendoj që është jashtëzakonisht e qëllushme prej se cilit institucion me ndihmu, si fazë tranzicioni me i kriju stafin e të ardhmës. Ata që ti po donë me i kriju, sepse gjithmonë po është kostoja e rekrutimit të trinjve, ose kostoja e rekrutimit të personave me përvoj, bazën se cili institucion ose kompani në rritje duhet me pas të këtërinjt, me cilë të punën dhe i kryon bazë nevojave që i kira alisht. Po? Për mundjet të pjesa e ndikimit të arsimet, unë po vlasë për nështatë për sektorin ICT-s, ka të ri që nuk e presin heq qka ofëran sistemi edukimit. Po, po qaja është? Ki mundësi, vegla, online, edhe ata fjedojnë, në këtë është ma e mira vetë iniciativa e tyre që... As kompanit software, as njëherë nuk në kërkuj neve diplomën e kandidatit. E qënë një challenge ose një detyrë, e zhjetë detyre, na e detyrë ty të përcaktar nivelin që fari e junior, intermediate ose senior. Edhe në bostë asajna të banë edhe ofertën e rogës edhe... Jera, kështu që nuk ka gjithmonë... Po, në faktikisht trendet e tregut kanë fillu që ta humbin rëndësine diplomave... Po, ju në të gjitha... Jo në gjitha profesionet, por në disa si shka qenë kohë më parë, du më thënë, edhe kjo e bën një diskrepancë. Po, Violet, pas taj lidhe mi me të arsej. Shumë për që di se ne të ne në shkolla të vazhdimisht jënë tuar dhe studenta edhe diplomon. Dhe vazhdojnë të marrin edhe një drejtim të një program profesional. Është shumë interesant. Nuk ka qenë kjo në trend, por nuk e di shka është në pytje që tashtë nuk për kanë treg për këto studime që i kanë kryë dhe vazhdojnë të, dhe ju më vetë disu, të jenë në shkolla profesionale. Shumica, dhe me thonë, janë që janë të e kryë dhe si detyrë, dhe me thonë, ose kanë profesion një prej programeve, kanë për shumë një biznes të vetin personal, apo punoj njërin prej bizneseve dhe vazhdojnë të kryjnë shkollën profesionale. Po, pra ndaj thashtë se shumë prej universitetetve disa nuk po i shërbenjës si kuadrot punës, edhe kjo është përkeqardje, sepse është investim 3 vjeqare ose 5 vjeqare dhe kemi të pa kualifikuar për trek punës është demotivuse për një studentë. Në disa sektor diploma fakultetit e të drejten vetëm me marë pjesë ngara. Po, nuk dhe me thonë që ti kemi shkëllqy që sysh me diplomë fakultetit. Po. Këtu gjithmonë varët për individit. Po. Sa ka vullnet me shkëllqy, sa dëntis. Më nësh me përfëndu finanse e banka edhe më kanë për gjithat pjesët e bankës ekspert. Nësh më kanë i segmentum për një pjesë, ose për shambë në sektorin ICT-s. Në përpara i këna thonë IT krejt, profesionistat që jënë marë, duke përshia dhe software developer. Tashtë edhe software developer jënë do atë shumë, sa që nuk mund është me i qujtë si cilën software developer. Kështu që edhe pandemija i kanë ndërru këto komplet të mendumit, po edhe në sektor tjerë, dhe më thonë, si cilë është mirë me o profilizu në diqka, jo në shumë qka. Po. Edhe
Atëra rrit suksesi. Se edhe në HR, për shembull, rekrutimi është një prej 100 sektorëve brenda HR-it. Po. Edhe na normal për pjesën tjetër i kemi disa kompani tjera partnere të cilat i konsultojmë, kemi partneritet dhe së bashku, shembull, e të nderojmë një, ose e ofertojmë një kompani tjetër për me kry shërbimit. Dhe se cili ka rolin e vetë në atë pjesë. Dyrima, ka kërkesa ndoja, sepse existon një përshtypje që nuk ka vendet punës, sa ka kuadro? Varët, se tash edhe kompanit po mëndohen me qmime të lira me marë profesionist. Po. Dhe thonë, është një fjallë e urtë me bajgare. Qësë mund është me blenë me pare, blenë me më shumë pare. Edhe ti nuk mund është me marë një profesionist me rrugën e një praktikante. Natyrisht. Dhe thonë kështu që edhe kjo ka ndryshu, po edhe pak me liberalizimin e vizat, të një vjenë bedisim edhe të sektori publik dhe të sektori për trajtimin e punë. Me më shumë pare dhe të mojë kontor. Për trajtimin e punë, për trajtimin e punë, për trajtimin e punë, për studenta sa ka kërkesa për punësim. Po, ka kërkesa për punësim, po shumë let një kompani që e mërë punëtorin, sepse nuk din me majtë mje. Dhe përdojnë edhe na flasë, na jemi si kompani e besushme në tregë dhe pranojmë gjithë ditë si via, po nuk është gjithmonë edhe rruga faktori kryesor që një profesionist flasë në sektor tjertë dënë me lëshu punën. Nështë ambienti toksik, është stërngarkesa në rarë, mës qasja ndaj punëtorit, trajtimi jo i dinjitetshëm. Mos trajtimi i dinjitetshëm. Edhe programe që u lidhë, Anita që tha, është programe praktikë dhe punë. Dhe me tha, nësë një trajnim nuk ba. Dhe tashtë ka kompani. Jo, unë mendoj se të na tashtë ka fillu, do të thëtë programi, do të të ka masë pori teorinë, praktikë në kabinetë në, edhe praktikë ka një për institucioneve. Aje merë një mujdet edhe manë punëtorin, dhe me tonë që ka obligim. Mandi e trajton, do të thotë, si ku pas nevojave të veta, edhe me drejtë punësimit. Edhe na kemi pos... E kjo është e mira që jënë vedisu, do me thonë qytetarë tanë, unë për që ditëm me 80% i kemi studenta, po kemi edhe ingjiniera, një prej drejtimeve që jënë ardhë në shkullë profesionale që për mu ka qenë befasi. Menoj që është ardhë një vedisim për shkullat profesionale. Po, edhe lajmë i mirë në falë, sepse ato përkërkohen në tregë, kështu që të gjithë të diplomuarit, të gjithë profesionistët kanë nevoj si cilë pritynë me kry një trajnim të shkallësive të buta. Po. Dhe në duke përshri edhe sistemin e shqitjes. Dhe në duke me mësu shqitjen edhe ingjinieri, edhe mekaniku, edhe si cilë profesione, sepse gjithë ka shqitje. Edhe kur të mësën procesin e shqitit, se shetë që është e nevojshme edhe avancimi vetë vetës, jo vetëm me të po dikush, po dhe ti me ditë sa me shqit vetën, sa me shqit shërbimet e tua, punën tonë e profesionalisë. Natyresht me u bua asetë në trekë. Po, do të lidhemi me Darsej, sepse kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje Darsej, përshëndetje nga Prishtina. Përshëndetje, unë pju përshëndetje për Tiranët, kërkaj falje nëse këmë zhumë, si jënë lobby të hotelit, po shpresaj që s'ka me qenë problem. Jo, po të gjosh mirë, nuk e dinë se po atë rast me po atë debatin, atë që ka u diskutu. Po, prej fillimi. Po, oke, edhe cili është mendimin për atë që foljëm dhe rritani? Për këtë që është e këmë shumë mendime, mas pari po më vjenë mirë, se ta me shkollë digitali këna fillu para gati ta 7 vjetë jënë bu, e më kujtohet në atë fillim sa këna provu me ndiku në tregë për randësin e programimit, e tëtë kur po bisedot me një debat të tjilë, për që po të nësot sa është kërkesa, veç kërkesa ma e madhe, më faktë në tregë momentalisht është për programera. Kështu që e mira është që Kosova është zhvillu, edhe është ka zhvillohet, ana negative është që këna hup hapin si kombën krasi me kërkesën. Do me thonë, unë ojmë dirisht me thonë, së paku 500 programer, jonë minus, mos ma shumë, se që ka nevoj tregu për me i absorbu. Që ta, që një që kërë, mi pas 5 dhe një 20 shkolla digitale, vesh Prishtinës mi aftojnë. Se në qëfar drejtimi, vesh e ka shpanë komplet industria.
Po, po tu e kemi humb hapin për shkak të mos interesimit të njerëzve apo të mos pasjes mundësi për me i pas gjitha ato kapacitete si pas kërkesës tregu? Po të kishim ndërmarë hapa konkret si ndash nivel qeveritar, ndash në sektor privat ku, ku kishim trajnu shumë, ma shumë se që kemi trajnu para 10 viteve, me thonë, se para 5 viteve të kalume. Ama sot nuk ishim qenë me një pozit ku ishdasht me pas dikon si bjerimi e me lutë gjema një programer, ku kishim pas programirat mi aftushëm. Po, darse i shkolla digitale ka qenë shumë e sukseshme dhe vazhdojnë tjetë e tilë, ti ke shumë përvoja jo vetëm Kosovë, po edhe jashtësaj, cilat kishin me qenë rekomandime tuaj, ose prej përvojave që ke po anë shtetit tjashtë, me cilat kishin qenë një rekomandim që kish funksionu edhe kish dimu edhe tregut edhe këti potenciali që po duke që është i shumë të në Kosovë? Definitivisht, tash barësisht prej shteteve se ku jemi të operu sot, ka iniciativat të ndryshme që jonë të ju ndërmarë. Kemi raste ku në për shkolla, si për shambull në Meksik, sistemi arsimit e ka vendosë që nuk është e mundshme për ta për krejt shtetin me opru për shambull programim në shkolla, po që kam bo investim ku jonë të i angazhu kompanit private, si në këtë rast partnerin tonë që është Meksik, edhe jepët programimi për mes tyne, ku komplet organizimi, trajnimi të instruktorëve krejt, shkëndëm më tonë për mes partnerve tonë. Kjo është një lloj iniciativës, iniciativë tjetër kemi me shtetin Gjerman, ku njerës që kanë nevoj për ritrajnim, do më thonë, kam funksionu në për industri të sëllat jonë në zhdukje sipër, edhe ka nevoj me gjithë vetën dika tjetër, atëherë shteti është ka i sponsoron ritrajnimin e të njerëzve në programera. Më thonë, ka lej-lej mundësit ndryshme kreative, të si atë mundet mu implementu, vetëm që normal vynë vullnet për këtë punë. Po, darsej, unë të falin... A, po atë me pyti shka më të? Do është ta me të bëtë falë, asë se kemi po më të? Nuk i dhja për të qënë. Pajtë se, për prejnë, për të qënë. Darsej, është shambulli e një ndërmarë si të shkëllqyshëm, i cili ka përmi 200 sove developers, edhe është mas leti me rekrutu për Darsejn edhe për Starlapsin. Sepse i trajtën mirë, e kanë hapsinën e dedikume për ping-pong edhe për lojra tjera, edhe kanë punëtor fan manager që kujdeset për trajtimin edhe për plecimin e dëshirave të punëtorëve. Kështu që një kompliment i madhë për Darsejn edhe është shumë korrekt. Edhe për hojnë. Shumë falënderit. Shumë falënderit, Gjerim, në kuqe. Jo, ideja që ka ardhë koha, si do mësë popolje për teknologi në qëtë industrim tonë, ku edhe blerime për meni majhë, droga nuk është vishë një faktor, jo në shumë sende tjera, rrët një punëtorit që duhet me u marë. Edhe të e marë parasysh që konkurenca o rritë, e mira është që kompanit tash jo kanë fillu me mendu, okej, nuk jonë njerës të më të knashën vishë me rrugë, qysh për i majmë rrënja. Edhe është shumë e rëndësishme me investu sa ma shumë, ama ndash në zbavitje, ndash në karierë tyne, ndash në mentorim, ose qka do tjetër që ata me pas vullnet me ardhën punë. Nuk është më punë, aveç përshkojnë punë për krytë të orë, ama e kema kuptu krejt që puna është një pjesë e mire jetës tonë, që është shumë e rëndësishme që na të jetu jetën në hapsirat e punës. Unë e shpresoj që kjo që ka këndohë në industrinë tonë, ka me reflektu në industrinë tjera, po që është përshifët, kërkesa për punëtorë nuk është vështë të na, ka fillu gjithë ka mu reflektu, dhe kjo konkurencë për njerës, vetëm që ka me indresh kushtët për se cilin me njët ardhë me të afërt. Po, darsej, falimderit që ishe me ne. Shumë falimderit dhe vijuve. Falimderit. Natyrisht, jo rastësisht, darse i ka qenë pjesë e emisionit është përzvej, përshkak suksesit ti edhe përshkak mënyrës qysh ka vendos me trajtu faktori njeri. Anit, ju jeni të koncentrum në këtë qështje të faktori njeri. So, a mendojnë që janë të vedisum, ose jo të vedisum, po të interesum edhe kompani tjera që të investojnë në individ, në punojnës dhe jo vetëm në rritin e kompanis si kompani? Më pëlqej shumë diskutimi i fundit që u bua dhe kjo që u përmend fan manager. Në këtë rast të më thonë, po shijet që
se cili institucion, e bonizëm prej përvojës vetë në HR, të shtyn me buë sa ma shumë për stafin, për knatësi në stafit punë, me qenë se që ajo është baza ku ti mundesh me siguru vazhdimësia dhe me imbajt në branda institucionit. Pra, roli HR-it nuk është mo vetëm rekrutimi, është një pjesë shumë e vogël, dush me qenë psikolog, dush me tentu me i dëgju, dush me punu shumë me udhëhecit, me ekipët udhëhecëse, për mbajtjen e stafit, trajtimin, diskutimin, shumë raste dush me bu edhe ndërmjetësim, e kjo pjesa e krijimit hapsirave, ku ata munden me pas hapsir të manovrimit, ose me undit, lirë, me marë pjesë në projektet të ndryshme, me tregu kreativitetin e tëne, është jashtë zakonisht e rëndësishme, edhe po mendoj që është edhe sfida kryesore që kemi se cili prej institucioneve për me jau ofru këtë pikë, se nështë ta ende mundemi me qenë pak konservativ në aspektin së të mos në bankat, jemi pak ma konservativ në aspektin e hapsirave, krimit të ambientit të tillë, po gjithsesi jemi të punu në atë drejtim, sidomos me fushën e kolegëve që i kemi në departamentin e IT-s, po dhe gjitha departamentet të tjera ku duhesh me ju dhonë hapsir, me undi mirë dhe realisht mi ju kriju edhe pjesën e zhvillimit profesional, sepse ajo është pika kryesore që i bën me u lidh me një institucion, jo vetëm ana financiare. Po, Anico, a mendon që jemi të vetëdijshëm edhe ne si punëtor për të drejta tona si individ, sepse deri vonë kam përshtypjen që ka qenë ajo frika dhe nevoja me pas një vend pune dhe një të ardhmë financiare dhe nuk është më. Është të gjeneruat atë reja apo komplet? E shojnë për dritare që s'ka shumë drejqim zyria. Për që atë punë e lem punën edhe gjantë i tërkun pa problem. Është në rritje vedisimi edhe kjo, do më thonë, kjo fakt më gëzën shumë, se realisht prej atë vindryshimet shëqni, sa ma të zëshëm që në stafin, kërkesat e tëne, në ambientin e punës, në qka do që mendojnë që është e drejt për ata, i bën institucionet me reflektu edhe me ndryshu në vazhdimësi. Është në rritje si për gjithësësi mendoj që ka e ndë hapsirë, sepse prap është ajo nevoja për një punë të sigur, nevoja për një stabilitet që i shtënë mos me hy në kërkesat të ndryshme. Në gjeneratën e fundit që patëm tash fillu me gjeneratën e 5 të juniors, një prej pikave që e diskutu mishtë edhe fakti i benefiteve nështë ta që i ofrojmë nësë institucion edhe me bo krahasimin me qka po ofrojmë kompani tjera, nëse merë me hy me po edhe vetë në shpallit ose në publikimet, e shë sa shumë kemi hapsir se cili prej nesh me bo ma shumë në aspekt të benefiteve që ofrojmë për stafin. Po, Shpend? Katrin, qëre, dhe shta më këthuj pak ketjen halka që na plusojmë në një tjetërin. Dhe shta në shta më lidhe me shkollën digitale dhe me akademin gjej kodër. Sa ma shumë darse e hana punojnë me qatë fmi, që e fmi njësë më asinë se këmë arë një CK. Kur të kry një CK në dhe të taftësot një dritim caktun, këmë shku në bank ose një institucion tjetër. Kështu që kretë varët suksese i gjithë bashkëm i komplet sektorit edhe i venit si Kosovë varët prej punës e cilit prej neve. Që ka kemi vrejt një CK është që të pjesa e pregatitës kurikulave, digjeru së ta një CK jenë për nartë kompanive software development ose pjesën hardverike. Ata, unë ju besoj shumë për shkak se ata e pregatisin kurikulën trenimit në basë asve që kërkohet në treg. Edhe jenë të parë që përfundën trenimi, i ofrojmë punë praktike studentave të vetë. Edhe në zakonisht e kemi një listë pritjes të kompanive që presin, kur kemi mundësi me mbështetjet donatorve, ofrojmë edhe pjesën e punës praktike me pagesë, pak tërmi pagu tri rrogat e para, së përfoli për kompanit e mëdhaje, për bankat, po ku kompanit e mesme dhe start-ups, nëse të ja që një punëtore dhe ja hek tri rrogat e para, është mundësi shumë e mirë. Na shpesh bojmë hajgare, tashti edhe puna praktikantave kanë dru. Mo praktikantin nuk shkën me bli burek për stafin e senior, edhe me shku me fajlu më pëdrëm, fajla dhe nuk mësën kur gjëheq gjatë tre mujve. Sot kompanit jënë shumë dedikume me punumat person, që o vajzë dhe djallë, me e konsiderojnë aset kompanis, investojnë dije, muni e mjetën tonë, mënyrë që me mbajtë, jo me lëqu. Pra që lëjmë jo që jo kompani me marë edhe me exit dertë. ICT-së. Po, tashti që është të darsejtë mirët si modeli mirë, në mënyrë që mu repliku, për shak se si një vani vogën shpejt mu i me në e kësha lirë me ato që të darsejtë, mu më ka hasë pahiri dhe e kam klientë dhe atë kompani, është një kompani që mirët me klimatizime. Edhe ne në mësumë praktikën tonë, një kompani që shetë klima e ka një garajë ose një showroom, edhe një depo, edhe tri kire me disa punëtor që vinë të mëndojnë. Dhe kërë shkojt e kompania,
e kish showroom-in e kish si një ordinancë më të mirën në Prishtinë. Edhe dy herë në javë kishin yoga trainer. Edhe një herë muaj të kishin trajnerin e shitjes, edhe trajnera tjerë të përcjellës. Edhe tashti në atë kompani nuk kish ka lyp më i marë për në torë se zdel kërkush, se të vjen mënteri ta mënton klimën i cili ka kry tri seanca yoga më në januari. Është i Kosovës a ka e jashtë investitor? A i Maqedonisë. Edhe s'ko lëndë e ka leta i. Zgjatje sa dushi për klimë. Ose në i zvirtar shqitis të asaj kompanije s'ki që ka lypët. Natyrisht, natyrisht. Tash gjithmonë në perspektivën e rekursit. Po, edhe që është vedisu, do me thonë edhe kompanit të mdoja, po dhe të mesme janë vedisu, do me thonë për trajtimin e punëtorve. Edhe unë për shok, i arzakonisht një kërkes shumë të madhe të kërkesave të punësimit. Unë për flas të gjithë kandidat që i kanë qëtarë, gjithë janë punësun. Po, po. Unë e mojnë men para do vjetë, mase për men e Saldimin. Unë e mojnë men para do vjetë, kër është bo projekti Kosovës B, ose në diçka një intervenim, është desh Kosova me importu Saldus, për shak se nuk ka pasë në vend. Dhe më dhënë, që kjo ko një periud, ku në odesh në adhes dritat, që ka po bojmë? Për du me lidh, prap, s'pe s'gjast shumë, vajza a gjësë në Zvicër për në sistem të edukimit. Edhe më ka që dirë momente kër më tha që në shkollë të mesën dhe fillore, shkolla athirë primë dhe i thotë fëmija jetë është gati për që drejtim. Do më thonë, nëse është e mirë matematikë, nuk është gati edhe shkolla nështë një farforme nuk janë dalën, por nuk e rekomandon që me shku në shkenca shoqërore. Edhe drejtën. Edhe kjo shumë e mirë që ka në vazhdesh njëve, për shkak se Kosova, po e thejmi, figurativisht, ka provodhu 10.000 jurista në vjetë, nuk ka pas mundësi të regu me përthitha as 10% tyne, edhe masin a jemi pa punë. Për normal që jemi pa punë, për shkak se nuk ka kërkes në tregë. Nuk ka kërkes në tregë, për ato edhe tema është orientimi profesional, se sa orientohemi ne profesionalisht, nësa që kemi drejtime shumë homogene, kemi shumë juriste dhe ekonomistë që nuk mundet me i përthitha tregu, në anën tjetër kemi profesionin munges të kuadrave, po si duket atë që se ka bo institucionet arsimore dhe qeveria që e ka obligim, po duket që po e bojnë vetë njerëzit. E ka bo vetë njerëzit. Probleme tjera që është me orientimin profesional është në zonësat, në këtë ras, klasë 12, kur vendosin me zilë diçka me studiu, ata nuk kanë derivon, nuk kanë pas informacion qka përbën qaj program, qka kime dollë prej ati programet, dhe dëmë thonë gjysma e studentave që kemi intervistu, kanë thonë që na nuk kena hun të informu, para se me fillu programet, qka kena me mësu edhe qka kena më bo në basë që ta krymë. Gjysma tjetër që kanë thonë, po e në kënë të informum, jo në kënë të informum prej familjes. Po, ta shka fillu në profesorave, nuk jo në prej institucionale. Gjdo komune ka orientimin në karjer, dhe me thonë e ka një asin. Ka formalje. Ma të rota shkojnë fakultet për mos mudosë që është një, unë halon, unë frisa për vetit. Ku po shkojnë atë që mos mudo, hajtë po shkojnë atë juridik. Po, orientimin në karjer ka fillu një vetëdisem edhe të familjet. Me thonë, fëmija shkojnë edhe i thotë, ku majtë sëtë një trajnim, e kom pas kështu edhe, prindi e u zonë, se po e shëfë që është në gotë tregu me jurista ekonomista. Tashtë edhe dalan investimin në fëmi. Për para, prind tonë, kanë pas fokus me investu, me asiguru se cilët fëmi një banesë ose një vend punës. Tashtë fëmi në do të me investu prej 5 vjeqë e tutje. Me asbëllu talentin edhe me... Deri në shkollën fillore, ajë duhet mi po ose me shku në dhjetë atë trajnime dhe me gjithë vetën ku është. Që kur denë shkollët mesme, ajë vishë që dinë qëka ka më bëhë gjatë jetës. Nuk mundët pa investim, pa u involvu familja, nuk mundët me bëhë. Në rast të tralla e në i talent. Kjo është e buka që në për qytete ka të du orientimin karierë. Kjo është edhe i u zonë, të gjithë smit, që të kukinë në shku, jumë gjithë po. Jo kretë mjekë. Po, atë se u bëhë, mihe të shumë. Është po shumë rëndësishme që ka që ka që është mirë me të sërë. Po, atë se të besë që të mjekë të zhu. Tash, dhe më gjimnazët e na, shkollat e mesu janë të specializume. Na prizit si 13-14 vjeqarë me vendosë që ka kena me studiu qatë. Po, nuk kena orientim në klasë nëndë. Dhe më thonë, unë e këmë studiu shkenca natyrore, këmë përfundu të studiu psikologi, jëmë tërturu 3 vjetë me fizikë.
Vet, edhe shkolla e din shumë a mirë se në cilën lami jema ki potencial matë madhë për zhvilleme. Dhe kjo kishme qenë detyra institucioneve praktikisht, po në këtë situatë me që të ne nuk existojnë dhe mduke këto qendrat e karierës nuk e di sa funksionojnë, nuk po du me i paragjuku. Po, janë të shpresoj shumë që për përmbushe rolin. Po, si mekanizma. Po, shumë hapsir me burë rrallisht. A je është investu jarë zakonisht të kjo pjesë, do më dhe komuna që të ketë orientime në karierë dhe të ketë njerëz profesional. Po, sepse ajo i kanalizon, në fakt krej këta që po flasim na, sepse kom përshtypjen që është kriju një lëmsh i madhë në tre, edhe fatkesisht po humbim potencial, sepse kemi tri shumë të aftë, cilët po humbim mande gjatë studimeve edhe përzgjedhjes së profesionit. Talent kosto dush, çosja financa është problem kryesor. Liria lëvizjes, domethënë ne jemi në një vend, një ghetto, që nuk ka fair për në këtë Evropën është vendi më izoluar në Evropë. Për shkak se trit ka nevojë me dal me shku në strit. Nuk është kiamet pse një person shkon edhe punon në Microsoft ose në Google ose në një vend tjetër. Po dole, po punojnë për Microsoft. Po, po është folur shumë për çështjen që kuadrot tash që po krijohen Kosovë, po i merr tregu i huaj. Po jo, po se këtu nuk përmenojnë, tjetërën që edhe kompani që punojnë për këtu përrujnë për klienta ndërkomtara. Po, po. Sektori ICT-s është vendur. Në par dje e patë Mauronin, inxhinier në Apple, që u këthy në Kosovë për me kontribu për komunitetin. Tringa shkoj me punu në Microsoft. Nuk ka së gjotë keqe. Lëvizi njerës për Estonis, në Letoni, për Austrisë, në Gjermani, në Zvicër. Po na, po më doko, si shë është një, ma si në amësu me kod t'izolu, po na doko t'pa kja metë këtë përshkën dikush jashtë. Po ajë nuk shkën për me metë atje, investimin dhe kontributin e epe dhe pja tjetë. Maksimum e 2 vjetë. Një mundësi t'a epe, ofron mundësi për punë praktike për studenta këtët. Ju epe qasje në dhona, në librari, në një huri ndryshme. E bjen një investitor potencial për një biznes saktum, e bjen një mentor, vjen verës, vese me rejt me familjen e vetë, vjen të shpend, komarë, qëta është do e datën, mbledhe komunitetin, du me dhonë ligjerat. Me thonë, e kanë një najme edhe veni vogël, popull i vogël, edhe një farë ndjeshmërije, kemi për me dhonë mrapat e komuniteti, pak ma ndryshë se veni tjera. Du me thonë, nuk është që las drohën shumë, po qëllimin e kanë marrë dhe me kontribu sa ma shumë që mundë. Nuk është potencial që humë dy këmë botë, këthejën shumë një kapritërë, me një kontribu. Në kushtë të keqë e skipë në asë mundë. Jo, në tëndë, shqiptarët e kanë atë ndjenjën e patriotizmit mëra në shkojnë shëtite, në bojnë dhe parë këthejnë investim të. Nuk është shqetsuse, mirë që përshkojnë. Shqetsuse është stafi mjekësorë, po s'kanë faj, sepse investojnë me asë vite, me 500 intervenca me marrë një specializim, edhe i mërë 600 euro rogë. Detyrimisht, ose ka mu fokusu, mi marrë ata klienta pe QKMF-s, ose QKUK-s, edhe mi këthy në ordinancë private mazdite, ose ka mu detyru me daljasht, që sëd shku me vaksinu vajzen, edhe 3 mjek kënë aty, edhe sëd e kena kontratët, edhe mos të në vazhdojt kontratët. Edhe tha, të tret, ishin të shku jashtë. Ajë sektor është në shqetsim. Për ndryshë sektore ICT-s, da kemi vajze djemë të shkëllqyshëm, të cilët janë të pënu prej Kosovës, në për kompani ndërkombëtare. Kosova së fundi ka fillu më shëndru dhe në vend që... Veç kompania jonë për BMW i kemi rekrutu 5 developera, dhe diku një 7 i kena në proces të intervistimit, që është një krenari. Inxhinjera tonë prej Kosovës me punu për BMW, për... Kaltrin Prishtinën e kisë edhe një start-up hap që këta shka fillu me thith edhe tri dveneve tjera që po vinë më ho biznesit të. Në një cëkej kemi tashti francez, hollandez, kemi prej Kostarikës, prej Amerikës, që po vinë për shak se klima të bërit biznes sektorin e ICT-së për flasë prap, o shumë e mirë. Mas e përmeni Uraniku, shpesh Uraniku e përmeni, dhe më thonë, një e rëzgjy, sa të tashti jo rritë, ma ka hamburgerit e oba, po e ki një e rëzgjy sa burgerin, ma kja të në tashti 80 cent,
300 euro kishe ron Prishtinë, domethënë internet sot dush, talent sot dush, qirohet e vogla, veni me shumë mundësi, me jetë natës, me krejt, më thonë tash të na duhet me ndru pak narrative, edhe, jo po na ikin, po me këty me një vend që edhe merë kompani, talent, edhe sistemi kombinum me pronar ndërkombëtar dhe pronar vendor shumicës së kompanive. Po. Me qemi në fund debati, sigurisht që këtë debat më shumë të i dedikohet atyre që tash janë përfundim shkollës mesme, ose përfundim të universitetet e prindve, natyrisht, se prind janë ata që interesohen shumë për fëmijët, natyrisht. Cilat do të ishin sugjerimet e juaja? Sepse jemi në një situatë pak kaotike, nuk kemi orientim profesional të efektshëm ku mundemi me i kanalizu të gjithë në ato, ku kam potencial, mande i marim si kuadro profesionale, investohet në tonë nga kompanit dhe kemi një farë qëndrushmëri e në treg. Për momentin po duket një farë gjendje kaotike. Cilat do të ishin sugjerimet e juaja në këtë situatë? Për ata cilët, me të vërtet nuk e din se cila do të ishte zgjedhja më e mirë për ta antarë. Unë mendoj që fokusi në fëmijë do të më konë si të kalon mësuesën. Pe klasës 6, me ia dhënë mundësinë fëmijës me disa trajnime të ndryshme, kurse të ndryshme, ka plot. Po. Në Kosovë që me pa veten KBD. Edhe gjatë shkollimit fillor, shkollimit mesëm, ai kur të përfundon shkollën e mesme, veç është i gatshëm me ditë çka po don për jetën, apo don të bëj software engineer, apo po don të bëj dizajnere, ose dizajnere, ose arkitekte, ose çka do, dhe tani është shumë letë, se edhe na si kompani e rekrutime, po edhe kompani tjera të rekrutimeve pranojnë bazë ditore si vijat ndryshme, dhe une Darsen edhe kompani tjera i bombardojmë çdo ditë, dhe të gjitha si vijat tona i merë, po. Për praktik, i trajtojnë mirë dhe punësohen me sukses. Kështu që me një trajnim shumë të letë, edhe darësi i ka dhe shkollën e vetë, që si të shënëri potenciali marën e shtinë në sistem të filtrimit, trajnimit dhe i përgatitin për tregun e punës. Po. Asni student, asni bachelor i UBT-s nuk është i papunë. Minimumi e ka një vend punës. Po. Dhe për diplomum nuk për thamë, minimumi e ka një vend punës edhe tutje. Apo edhe që jënë trajnu në ICK, apo në shkollën digitale. Po. Që na i shohme në LinkedIn edhe në rrjetet tona dhe CV-a që na vinë bazë editore në Talent Network Kosova, minimumi e ka një vend punës edhe në projekte të ndryshme të cilat që janë të angazhuar. Si po, Juli? Unë kisha me sugjeru dhëtë që printi orientojnë fëmit në për profesionet, dhe me thonë në për projektet të ndryshme, sepse po. Ka hapsirë të punësimit ma shumë, është ngopë tregu me studime, tash është mundësia të shkollat profesionale, sepse kanë marë një hovë po. Dhe tregu ka nevoj për, shkolla, për njërës profesional, konsideroj që është një vedisim dhe duhet vazhdoj kjo situatë dhe të shkojnë në shkollat profesionale. Po, gjithësi, adje? Vetëm se që kësha thonë studentave ose në zonësve, është me marrë një vendem të informum. Dhe më thonë, më konë të informum për programen që jënë të e zgjidh, ose shkollën që jënë të e zgjidh, universitetin ku jënë të shku, kolegjen, se për te i orientimit profesional ka dhe problemet të tjera më universitetet dhe kolegjet në Kosovë, si diploma jo valide. Kështu që studentat para se me zgjidh një program edhe një universitet, ose një shkollë profesionale, duhet më konë super të informuar për çka kanë me mësua të, çka e më pritëshmërit e të në çka kanë me bua, dhe apo përpusën që ato me çka ka më mësu në qatë program, nëse jo atër duhet me rekonsideru zjedhjen e të në. Edhe një sen tjetër që ju kësha rekomandu te për që për që fëllëm, është për gjatë studimeve ose shkollës profesionale, më konë të angazhum në praktika, në trajnime të ndryshme, të qëfar dëlloj, kudo, kutë mundën, edhe nëse nuk jo në fushën e tënë, që me pas një farë diapazoni pak ma gjonë të aftësive që i fitan gjatë studime. Po, Anit? Unë ju kësha sugjeru që me qenë se ka mundësi të ndryshme tash në treg, me i shfrytëzu, me qenë ma proaktiv, me kriju rjetin e tëne, një farë forme me kriju sponsor cilët flasin për ty edhe për përvojen që ti e jep, gjithashtu edhe me ndjek trajnime të ndryshme. Sot kanë mundësi të jashtëzakonshme në LinkedIn, platformat ndryshme, me qenë sa ma aktiv, ku e shohen çka po ju pëlqen ma shumë edhe çka po ju flan shpirt ma shumë edhe tu pas përvoja të ndryshme, munden me identifiku vetën çka janë më të prirur, sepse orientimi në karrierë është realisht ajo që ti rrugës e shep për çka je më i prirur. Gjithsesi, një sugjerim shumë të madhe edhe për
si më dhënësit që kanë një rol të jashtëzakonshëm këtë fush, sepse një hint ose një fjallë, një si më dhënësit që në shumë peshë të një i ri, nështë ta shumë a shumë se so vetë familja. Kështë që shumë e rëndësi edhe si më dhënësit mja vëdhun një shtytje që okej, këtu je shumë i mirë vazhdo, sepse dëmë thonë mundësh me shkëllqy. Po, shpen? E rëndësishme është që të rritë me qenë, mos me qenë gurrus, kërkus, mos me ardhë kesh me bo pytje, me ardhë, vizë këja për shambull është apo 24-7, kanë mundësi ndrysh me për bursa, si në coding dojo, si me programin e junior geek që punoj me fëmi 14, 16, 17, edhe programe tjera. Do shtë ala për mene e rast për fund që shumë frimzus, që po e përjetova fakt pak më herët në klasë të motion design. Është Adrian Recaj, shoki joni, 24 vjeçar. Edhe në klasë kemi një vajzë që është 16 vjeçare. Kjo 16 vjeçara filloi me kry trajnime në motion design me After Effect. Ardiani si 44 vjeçar, me shumë përvojë në për staf diplomatik e kretë, u ardhë për me ndru, me dash me ndru profesionin. Edhe mund pëlqej për shak se, aje për me një rastin e të thasë që bunina shumë mirë që vjeme një klasë, me një qikë që nuk e ka ardhë halon në matur, për dire sa onë e tashem të mënush me përgatit për vetore 25 maturës. Kur nuk është vonë, 25, nesër e kishët. Kur nuk është vonë, edhe Ardiani më dhanë një energji bëjegit mirë për shak se për një men nuk është vonë me dosh me ndryshu diqka. Nuk ki nevoj me fillu në trenimit, programimit për 14-15 veqar, mund me kohë një orisë që dënë diqka me fillu të rejë, edhe në inkurajojmë që dhe ata me që i pjesë programe të tona. Ka qenë fillim 80% të studenta, dhe më tonë që kanë kry studimet, janë në shkolla profesionale tash në këto momente. Po, që kanë vendosë ma vonë, ma dhe që ka putojnë sa. Po, pajtojnë të cishtë me qëndrimin e shmendit. Po, shalidhe dhe me Anitën që tha, profesori du të me dhonë një hint, unë e tash të mësë mi ba reklam, po një miki imi është profesor. Kështë pa problem, se krejtë reklam, ka shkur ku jepë mësim, e merë një story suksesit një biznismen që vjen e jepë një ligjerat e cila sigurisht është shumë frimzuse për studentat. Me thanë edhe jo vetëm të njënës industri, për të industrive të ndryshme, që pëse të është në rrete sociale për kina mundësi edhe mi për cilë, po ajo është nështë një qësi ligjerat është më shumë e vleshme se sa kretë semestri që e vjojnë studentat. Të që më ndërlidhe dhe me Anitën. Po, që asje inovative, normalisht që me ndimu, po në anën tjetër edhe këtë kritë, që asje u falë dhe tëtë i bje që t'investojnë në vete. Pa doshtë individi, për dhe ova më në në tjerë. Edhe kretë mundësit janë, për besë. Na, qëtu që ka eme, nuk i kemi postu mundësit që ka i kanë këta trisa. E vërtet. Pra ndaj, une me shumë knaci, keshë ndërru me që ju pata në studio, sepse për pashë punën e se cilit për jush, edhe me të vërtet është mundësi e mirë për gjitha ata cilë dëshirojnë me qenë pjesë e tregut edhe mua aftësu, kështu që falim diri që ishit me mua kësë sonë të. Falim diri që nga da mundësin. Falim diri, shpenë nështë asë kena vënu për me. Jo, më dolim bashkë në ishtë. Amo, se i kështë gjatë verdë. Shikurës në ndëruar, unë ju falim diri për me mendje, shpesoj shu që kemi arritur të qartësojmë disa prej qështjeve për gjitha ta cilët nuk kanë vendosur ende se qëfar dhe të bëjmë me profesionet e tyro, sa ata që mendojnë që është koha me ndryshu edhe me investu ma shumë në diska tjetër. Unë ju falim diri për me mendje, në bashkë dhe që jemi të pramë të nashme.